Shkuat në ruar mim gjama dhe mi stakojmi në këtë takim të radhës të emisionit Gjurmët Islame, në cilin flasim për gjamit monumentale si pjesë e trashëgimis islame. Sonde do të flasim për gjamin e Ajazbeut, gjamin e Tërgjuman Iskenderit dhe gjamin e Efendis, për cilat si zakonisht do të flasim për rëndësin, karakteristikat dhe historiku në këtyre gjamive. Me ne në studia dhe sonde do tjetë studiuesi i trashëgimis kulturore Anes Limani. Hoz mirë sërdhët. Mirë sërdhë. Tërhoq, flasim për gjamin e Ajazbeut, e cila ndryshe njihet edhe si gjamia e Seydi Beut. Cila është e veçanta dhe historiku i kësaj gjamie? E veçanta dhe historiku i kësaj gjamie, si shumë gjamive tjera që kanë karakteristikat e veçanta, domthonë kjo gjamie është prej të parave të ndërtuara. Mendohet që është gjamia e dytë e ndërtuara në qytetin e Prizrenit dhe fillimisht ka filluar domethënë si mesxhid dhe mandena është ngritur si gjami. Nifët si gjamia Ajazbeut, apo emrin që ka marrë si mbas lagjës, por ndryshe ndërtu si saj është Seydi Beu, dhe në realitet në periudën prej vitit 1470-1484, dy herë ka qenë në pozitën e Sanxhakliut të Bosnjë-Hercegovinës ose Hercegovinës së Bosnjës, dhe një herë Qustendilit, do më thonë edhe njeri ka qenë i Qustendilit. Është në Bugari, apo? Po, para vitit 1470, cilën pozitë saktësisht e njohur, por supozohet se për shkak të lidhjeve që i ka pasur me Shkupin, do më thonë është dërguar, do më thonë, në Bosnjë. Seydi Beu është, për me njoft kush ka qenë Seydi Beu, ka qenë një prizonali, po i cili ka qenë vëllau i valisë njohur të Egjiptit Maksut Pashës. Mon, ka qenë njeri me emën të madhë shifët se në pozitën ose në prej përpiraj para 500 viteve, qytetarët e Prizrenit, po ashtu edhe të Kosovës edhe gjithë shqiptarisë kanë pasur pozitat e jashtë zakonshme në Perandorinë Osmane, që në start dhe kanë vazhdu edhe me pas diku deri në vitin 1950 që ka qenë edhe mbreti Faruk i fundit në Egjipt. Andaj edhe këtu prej Seydi Beu, do më thonë është vllau i valisë njohur të Egjiptit Maksut Pasha, të cilët të dytë kanë qenë vendas prej qytetit të Prizrenit. Do më thonë, andaj edhe mesjid Ajazbeut e ka marrë emrin e ti, prej Ajazbeut. Do më thonë, ndërsa Seydi Beu edhe mahala që janë të dyja, do më thonë, nuk ishin të njohura maherët, por me rastin e ndërtimit të kësaj gjamie, edhe pashtu e kanë marrë emrin. Ekzistojnë shumë bishkrimet të ndryshme, por në mesin e bishkrimeve të më vonshme të regohet edhe për restaurimet edhe konzervimet e kësaj gjamis. Në munges të mbishkrimeve, do më thonë, është marrë edhe rindërtimi kësaj gjamis, kur është bo për erë të parë, sepse shumë herë ka kalu kjo gjami në përpozicionet të rindërtimeve të ndryshme. Dhe viti që është përmendur rindërtimi ka qenë 1642-1644, do më thonë, periuda kur Seydi Beu ka qenë vali guvernator i Egjiptit. Do më thonë, Mosena është bo vali dhe guvernator i Egjiptit. Për këtë arsye, edhe sot e kësaj dite me një plan të rrezikshëm që ka bo gjatë periudhës komunizmit, kjo gjami, do më thonë, është lënë mbrapa dore, është lënë e anashkalume dhe fatkeqësisht obori kësaj gjamis i tëri është marrë. Dhe edhe sot e kësaj dite vazhdon me qenë i marrë dhe fatkeqësisht është ndërtuar një hotel për para kësaj gjamie dhe pamjet e saj janë shumë të vështira për më pa dhe shumë vështira për marrë. Për shkak që edhe minaren e vetë e ka, do më thonë, të shkurë që nuk e kalon 15 metrëshin, por që është jashtë zakonisht e bukur, po u futem brenda. Kjo karakteristika ka kjo gjami. Po, sigurisht kemi përmendur në gjamin e kanë restauruar në vitin 1811, domethënë Abdulrahim Aga, dhe më vonë pashtu e mirëmbajnë dhe kujdesën për restaurimin e gjamis Haxhi Alili në vitin 1878. Edhe në kronikën e vet Mehmet Tahir Efendia e përmendën, thotë, i dyti prej tyre Seydi Beu ka ndërtuar një gjami tek ne.
aty falen për herë të gjithë kohët e namazit. Do më aty janë falë për herë gjitha kohët e namazit, gjendët në krahun e majtë të bistricës, do më thonë nëse shkon poshtë për nga gjukata themelore, dhe nëse vije për pjetë në qendrën e qytetit, kalon ka krahu i djati lumit, lumbardit të qytetit të Prizrenit apo ndryshen mas Jushnjifët edhe Bistrica. Xhamia ka qenë në funksion të pandërprerë, domethënë vazhdimisht, kurse gjatë vitit 1982, atëherë edhe kur është ndërtuar qendra zejtare në pjesën perëndimore të qytetit të Prizrenit, është senuar me planin urbanistik të cilin e ka dëmtuar. Kurse në vitin 1994, xhamia sërish hapet për kryerjen e të gjitha riteve fetare. Shihet, domthonë, hetohet diku rreth viteve 1985 e mbrapa, fillon rizgjimi i rinis muslimane në qytetin e Prizrenit dhe fillojnë i marrin pak frenjt në duart e veta, fillojnë investimet në këto xhamia dhe dalin pi asaj lëvozhgës në të cilën në vazhdimsi ka ndikuar dhe ka pasur ndikim sistemi komunist me idejt e tyre të çthurura dhe me problematikat e ndryshme, e sidomos në luftën ndaj religjioneve në përgjithësi, po veç atyra ndaj religjionit islam, se domin matë matë dhe kanë bon pikrisht ata. Ndaj, xhamia posedon hapsirat e dedikuar për lutje. Salën kryesore e ka, po ashtu përfshin edhe hajatin, edhe minaren, thash minare është prej gurve të shpunz, do më dhënë që janë të ndërtu me të gdhendur në një formë jashtëzakonisht të bukur, ka planimetri drejt këndshe, restaurimin e fundit e ka bon edhe ka pasur ndërhyrje edhe prej popullatës për rreth dhe e kanë rregulluar, e kanë pasur aty ku gjendet. Kulmi është 4 ujor, domethënë i takon tipit me kulm, tipologjisi takon me kulm 4 ujor, nuk i takon me kupol, po ashtu domethënë edhe është e mbulume me tjegulla dhe qashtë është me rëndësi të përmendet se mafilin që e ka, ka një mafil të vogël dhe vazhdon i pa ndryshuat prej ditës kur është ndërtua. Do më është i ngritur nbi 4, nëse nuk gaboj eventualisht 5 shtylla më ka dalë prej mendjes dhe vazhdon me qenë i mafil i vogël, po shumë i bukur, do më është shumë i konstruktuat, bukur dhe i rregulluat si mas parametrave që shkërkohet. Vlen të theksohet se elementat tjera për pos salës e lutjes edhe mihrabit e mbrenit i takojnë periudës e renovimi, do më vitit 2007-2012. Blendës të theksohet edhe ky fenomen nga i cili, do më pas renovimit janë bo vizatime të cilat janë bukur mirë të vizatume dhe në të cilat ka elemente artistike të bukura, po të cilat tërhekin edhe turistë ndryshëm me karakter të cilët kanë të bëjnë religjios, veçanarisht turistë që vijnë prej vendeve islame, me theks veçantë prej Turqisë. Sot e ka edhe një hajat të cilin është modern dhe është imbuluar, është rrethuar me xhama plastike dhe aty na shërben falën 5 kohët e namazit edhe sot e kësaj dite, edhe përkundër që gjatë sistemit komunist dhe fatkeqësisht po vazhdon edhe në ditët e sotme, është kanë qendra rinore aty, është ndërtuar edhe një zhurmë e madhe, domethënë krijohet prej muzikave me zonë të lartë dhe në të cilat jashtëzakonisht pengohet falja e namazit. Kjo është e vërteta dhimbshme në të cilën gjenden në raste caktuar xhamit, po folin përgjithësi po xhamit monumentale, ku ndonjëherë trumbetohet se ezani, thirrja për namaz është zhurmë ose elemente të ndryshme, ku në realitet zhurma është e dëmshme ose problematike edhe për neve të cilët falim edhe të cilët është krejtësisht e panevojshme. Një tjetër xhami monumentale, po ashtu me rëndësi të madhe në qytetin e Prizrenit, është edhe xhamia e Terxhuman Iskenderit. Cili është historiku i kësaj xhamie? Xhamia e Terxhuman Iskenderit, apo ndryshe thirret edhe xhamia e Dragomanit, kështu në thirret në popull, është si ka marrë emër. Po, për shkak të lagjës, se lagja e ka emrin lagja Dragoman, apo është lagja Kurillës, është pjesë e lagjës Kurillës, dhe gjendet afër xhamisë Sinan Çatibit, është një xhami për rreth rrugës, domethënë e kalueshme afër rrugës dhe çasja në to bëhet nëpërmjet portës kryesore. Është ndërtuar
parafërsisht rrëdhe viteve, rrëdhe shekullit 15 dhe është përmendur së bashku me Emin Mehmedin, Dervish Qelebisa dhe Buda Kogjës si gjami që janë ndërtuar së bashku edhe gjamia të Gjumani Skenderi. Të janë me zgjiden fillim që janë kryua dhe më pas ta është ndërtuar dhe minarja dhe në të cilat janë shëndruar në gjami. Data e sakt nuk dihet, mirë po kjo gjami në fillim që ka fillu si me zgjit si datë e marrin vitin 1550-1570, thash jemi të përmend gjatë gjithë kësaj që janë ndërtuar këto gjamit, janë data të përafërta. Më pasaj ka pas do më një stagnim, e veçanërisht gjatë periudhës kur është futur në qytetin e Prizrenit, komandanti Austro-Hungaris Nicolo Piccolomini, i cili ka bo dome të jashtëzakonshme dhe në të cilat flitet, për shembull do të flasim edhe për gjamina Ali Efendis, në të cilën përpos që i kanë djek disa prej gjaminve të cilat sot fare nuk ekzistojnë, edhe ndërtusit e saj të cilat kryesisht pasi kanë vdekur kanë lënë me testament që mu vëros afër gjamis, ushtria saj kohë i kanë zjarë prej varit dhe do më thonë i ka që njërzu për së vdekur i nëse më leot kështu me thonë, ndërtusit e këtune gjamin, pashtu edhe gjamit e tjera kanë pasur në këtë fatin. Andaj, i Skënderbeu ka qenë njëri arsimuar dhe ushtarak. Kjo gjami e ka pasur ndoshta shkollën e parë për përkthimin e gjuve. Mm-hmm. Sepse i Skënderbeu ka qenë një njëri i cili për pos që nuk ka qenë shqiptar, do më thonë mendohet se ka ardhur nga Horasani, mirë po ka qenë njës i mirë i gjuve dhe ka qenë diplomat i cili ka ranë kontakte me njërës të ndërkomtar të huaj dhe të cilët do më thonë i ka komunikua pashtu, do më thonë thash që ka qenë shkolla e parë dhe i ka dhoni frymëzim qytetit e Prizrenit për njohjen e gjuve të ndryshme me të cilët kanë komunikua. Po dhe këto janë mësuar në gjami, në këtë gjami. Po pikrish në këtë gjami, do më thonë ka qenë aneksi i kësaj gjami. Aty afër gjamis ka qenë para luftës e vendosur edhe medreseja e vajzave. Domthonë para se me të kalun në objektin ku folëm për gjamin e Mehmet Terzis, atje ku është aktualisht medreseja mesme, këtu na ka qenë një paralele e vajzave në të cilën kanë vazhduar mësimin dhe unë jam kom pjesë e kësaj historisë që kom pa, domthonë që është mësuar mësim besimi me të cilën ka qenë krahapur prej qytetarëve të Prizrenit dhe kanë qenë kënaqur që ka marr fillet kjo xhami. E vlen të theksohet se tërxhumani Skënderi për mirëmbajtjen e kësaj xhamisë. Pra po vina te mirëmbajtja. Që sot neve mundi me ndërtu xhamia, mundi me pas xhamia të bukura të rregullume, po shpesh herë vujin për shkak të mirëmbajtjes. Vërtet. Andaj është edhe në vazhdimsi kërkese Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës dhe Këshillit Bashkisë Islame të Kosovës në mungesë të mirëmbajtjes nga ana shtetërore. Po ashtu edhe pagesës e imamve, po ashtu edhe të gjitha elementeve që kërkohet pagesa rrymës e tjerë, mjetët përcjellëse që i kërkon xhamia, lutën vazhdimisht e xhamati, imamët që të paguajnë antërsinë, e cila është prej 3 eurove dhe e cila i shërben për mirëmbajtjen e këtyre xhamive, për pagesën e muezinave dhe për me gjallëru edhe për me hec aktivitetet të ndryshme fetare, qofshin me drese, qofshin fakultet dhe të cilat jetën fetare tek ne e kultivojnë për aton që e ndjejnë prej shpirtit. Andaj ajo që bëhet ajo pagesë minimale që është 3 euro sot e majë gjallë jetën fetare në treva tonë. Andaj edhe këtë punë e kanë specifikuar edhe tërxhumani Skënderi i cili për mirëmbajtje. Kujdesa për edhe prapa vdekjes kalon. Domethënë vakofin e tij përpos që kalon 40.000 akçe për ardhura, domethënë për mirëmbajtje kësaj. Plus 5 dyqane edhe 2 vreshta në fshatin Lubiç. Çka po vrejm? Po vrejm se vazhdimisht po përmendën vreshtat. Domethënë diku para 500 e kusur viteve, në tokën tonë ka pasur që është kultivu, do me thonë, me të madhe tokë është punu me të madhe dhe ka pasur vreshtat të mdhajat të cilat kanë shërbyje për të mirën e komunitetin përgjësi, e në veçan ti edhe për mirëmbajtjen e gjamisë. Andaj, 5 dyqane, 20.000 akçe, edhe vresht, 2 vreshta në Lubisht, jonë para e madhe për umajt një gjami që kur të futësh i ka për masat krejtësisht vogla për të cilat do të flasim. Në vitin 1571, si pas regjisimit të përgjithshëm të Sanxhakbeut, të Prizrenit përmendet edhe muezini i kësaj gjamie, i cili e ka pas emrin Ahmet, kaq përmendet. Vetëm se është pagua dhe me zgjidin muezin ka qenë Ahmeti. Kurse në edhe Mehmet Tahir Efendiu, do më thonë, e përmendën këtë gjami, edhe thotë kështu na, i thoshin tërxhumani Skënder, një person që po ashtu kishtë ndërtuar një gjami në lindjet e qytetit tonë, dhe disa banor posti i kanë ngritur minarën që bën
të dëgjohet zëri i thirrësit. Mune përmendën që kjo e ka ndërtu një mezgjit, më ndenë në banorët në vazhdimësi, kanë vazhduë për me e ndërtu e minarën. Andaj edhe sot e kësaj dit e vrejmë edhe shojmë se qytetarët jonë ata të cilët e zgjerojnë gjamin, qytetarët jonë ata të cilët e minbojnë gjamin dhe është merit e tyre nëse funksionon si mbas parimeve në të cilët ata e kërkojnë. Por ndryshe kemi pas raste kur gjamia është lënë dorën për qytetarëve dhe ajo ka mbetur aty ku ka mbetur. Për masat e saj, do më thonë konstrukti saj është 8,70 m me 8,70 m, kurse trashësia e mureve arrin 85 cm. Po ashtu na është mimberi i cili është prej drunit, po ashtu hytbja është prej drunit dhe kursia është prej drunit. Mimberi kërkojnë diës, mimberi nuk është prej drunit, po është i formuar domethënë prej materialit punus, i cili është bukur i rregulluar. Kjo xhami është e regjistruar po ashtu në katastër me numrin 848 në Prizren dhe prej saj domthoni ka 524 metër katror komplet e gjithë hapsina, 148 metër i ka gjamia mrenda, kurse obori ka 376 metër. Po ashtu edhe numri unik në database është 00371 që është në nëmbrojtjën e trashëgimis kulturore. Dhe cilës tipologi? I takon po ashtu tipologjis që është me tip 4 ujor, do më në kulm 4 ujor, po mrenda saj, do më në e ka kupolën, dalot një kupol, e cila është e ilustru me po ashtu na me drunë, me drutën gjytore. I ka po ashtu edhe minaren e bashkan gjitme, e cila është me gurë në formë unaze ndërtume, edhe në vitin 1967, zjarë e shkatron, me gjitha ton nga populli filon edhe regulohet për sëri dhe vije në gjendjen në të cilën ka qenë. Pra, e veçanta kësaj gjamie ka qenë se në të janë mësuar edhe gjuhët e uja dhe për është bërë përkthimi që sepse në shpesher kur flitit për gjamin, njerës të ka një imashe aty kryen vetëm rite, vece, romenit vetare dhe jo dhe ndoshta mësimet të ndryshme që shërbejnë për të mirën. Pikrisht. Po e vrejmë, gati thuaj se në çdo xhami gjithmonë ka pasur një mejtep, gjithmonë ka pasur një diçka të veçantë, ka pasur një bibliotekë, ka pasur diçka. Kjo jep me kuptue që muslimanët të cilët shqiptarët tonë të cilët e kanë pranuar Islamin, kanë qenë të etur për dije dhe me në rand jo hap mundësia e ditur si ma standardit gjithmonë të asaj kohë, jo si ma standardit kësaj kohë, me gjitha tonë kanë arritur që në përmjet të aty një rëthanave të caktuara të jenë pjesë e asaj perandorie botërore, në të cilën, do më thonë, kanë qenë edhe pjesë e sundimit të vendeve të ndryshme, ose vali, ose, do më thonë, pashalar të vendeve të ndryshme. Kjo jep me kuptua që mundësia jo është dhënë, sidomos njerëzve të ditur, të cilët kanë pasur ose titull pashalar, ose titull bejler, ose agalar, ose të ndryshme, do më thonë, me të cilët janë veçue veçanarisht të familjet feudale dhe familjet me rëndësi, po ashtu të kësaj treve ose Kosovës në përgjithësi së bashku me Shqipërinë dhe gjithatore shqiptare. Po, dhe xhamia tjetër për të cilën po ashtu do të flasim në këtë emision është xhamia e Ali Efendis, së ndryshe quhet edhe xhamia e Mydërris Hasan Çelebiut. Cilat janë vlerat e kësaj xhamie? Ma konkretisht do thoja, kjo xhami quhet Mydërris Ali Efendia, kurse emrin tjetër e ka Hasan Çelebis. Thuhet se xhamia e parë që është ndërtuar pi Hasan Çelebis dhe më pastaj na është rrafshuar për shkak të rrethonave të cilat janë të panjohura, mirë po rinovimin e saj e kanë ngritur edhe imami i kësaj xhamisi i cili ka qenë prej të njohshme dhe sot e kësaj dite trashëgohet emri i tij, Mydërris Ali Efendis. Xhamia Hasan Çelebis apo Mydërris Ali Efendis gjendet në jug të mallës së Ilias Kukës. Domthonë kur kemi folur për xhamin e Ilias Kukës, kjo gjendet në jug të lagjës së Ilias Kukës dhe nuk ka largësi, domthonë largësia e saj është diku në rreth 150 metra. Andaj në vitin 1581 mendohet se kjo xhami është ndërtuar, gjendet afër kishës katolike Zojës Ndimtare dhe këtu shihet domthonë vetëm rruga i ndon dhe kjo tu shifot harmonia, toleranca fetare dhe gjithçka, domthonë aty bir kombana këtu thirret e zonit dhe kur nuk ka pas një problem të mundshëm sado që tjetë i vogël. Po pikërisht edhe kjo kisha e Zojës Ndimtare është ndërtuar gjatë periudhës perandorisë osmane dhe aty na ka qenë shënjuar një pllak në të cilën për këtë kishë i ka ndarë dhe sultani rreth 100 dukate
nëse zgaboj 100 apo 1000 dukate për ndërtimin e kësaj kishe. Shifët, do më thonë, vazhdimësi toleranca e madhe në të cilën kanë reflektuar edhe në të kalumën edhe atër kur pushtetin e kanë pasur musliman duart e tyne. Në numërin katastrale ka numërin 3297 dhe komplet ka 877 metër katror, 205 6 metër katror i takojnë xhamis, kurse 621 metër katror është obori i saj i cili ka objekte përcjellëse. Jo, nuk ka objekte përcjellëse, mirë po është i dekoruar me elemente të ndryshme, ka çeshme, ka, domethënë, është një ambient i kondicion për me qëndruar dhe është një rehati. Kjo, domethënë, xhamia San Çelebis është ndërtuar në mallën e Mamziçit, sipas profesoresës së nderuar Tatiana Katiç, mirë po Mandena kjo lagje e ka pas kështu Mamziç emnin, mirë po Mandena e ka marrë emnin e Hasan Çelebis për shkak të ndërtimit të kësaj xhamis. Xhamia San Çelebis është njohur për vendin ku supozohet, domethënë supozohet që ka qenë nuk është në vendin e duhur. Domthon ka pas ka lëviz për vend, mirë po brenda kësaj kadastrës në të cilën është përmend. Po ashtu edhe Tahir Efendiu e përmendon, domthon Tahir Efendiu ka qenë mufti i cili është kujdesur që të shkruhet edhe të jepen datat e sakta sipas të dhënave të tij. E Tahir Efendiu në kronikën e tij e përmend edhe kështu thotë, është zotëriu Muderizi që i thoshin Ali Hoxha. Ka ndërtuar gjithashtu një xhami në mes të qytetit ton, është transmetuar sa i ka komentuar Bejdaviu. Vari ti është xhamia, në xhamin e ti dhe gjendet në mes nesh. Kjo jep me kuptuar që do më thonë, përveç kësaj xhamis, në xhamin Hasan Çelebis, do më thonë, Muderris Ali Efendiu që e ka rinjall jetën dhe që e ka rinjall, do më thonë, këtë xhami e ka kthye në aton që sot neve e njofim, po getë që ky ka qenë prej mësusëve të njohur, ka qenë ai i cili për posë që ka njoftur Kuranin, ka shërbyer si imam, po e ka përkthye, do më thonë, edhe e ka komentuar Bejdaviun. Dhe që është prej librave shumë të rëndësishëm njëtën e atyre të cilët dëshirojnë më marë me shkencat e dinit të Zotit të madhrishëm. Andaj, xhamia në fjalë, ndryshe njët edhe në Prizren, njët edhe si xhamia Ali Hoxhës, kaq. Domthonë, shpesher në Prizren, qytetin e Prizren, xhamit identifikohen me emrat e hoxhallarëve. Edhe sot e kësaj ditë me shkuaj thonë xhamia Filon Hoxhës, xhamia për shkak që vjetërsia e madhe është e xhamive të ndryshme dhe nuk dhe më shumë jenë për emrin e imamit që shërben aty. Me rinjallin e islamit, rinjallin e islamit 30 vite pas komunizmit në Kosovë, andaj hoxhallart, mandej edhe xhamit janë identifikuar me hoxhallart të cilët në vazhdimësi kanë bënë thirrje, domethënë, për mi u kthye dinit të madhrishëm. Po ashtu, domethënë, e jep edhe profesor të nderuar të tjerë e përmendin, domethënë, e thotë ai ishte autori një kronike në gjuhën arabe, Mehmet Tahir Efendiu, domethënë, sepse ai e ka kryer Bejdaviu, domethënë, ka dhënë. E ka për doktor Hasan Kaleshi, domthonë i njohur, profesor i njohur, vjen përfundim se Ali Efendiu ishte shkrimtar, po ashtu edhe shkencëtar, i cili ka qenë edhe mydërris në medresen e Mehmet Pashës në Prizren. Domthonë, krejt këto i ka bën bashkarisht në të cilën ka qenë një vlerë, po shifët që ka qenë një vlerë unifikuese, ka qenë një vlerë shumë e mirë për qytetin e Prizren dhe ka qenë një vlerë akademike në të cilën e ka shpërndarë ditën. Dijen, planimetria kësaj xhamie, nuk i takon planimetrisë së xhamisë me kupol, është një xhami me, domethënë, me 4.4 ujore, specifikat arkitektonike të së cilës përbëjnë kupolën e vogël, se brenda ka kupole, kuptohet, koridore të mbuluar me rasa guri dhe aty gjendet edhe vari i Muderris Ali Efendis. Do më thonë, gjendet edhe vari aty në ato përmenda edhe maherët në të cilin është bo domi matë. Vlen të theksohet se në vitin 1975, kjo xhami merr flak, ndryshe i kanë thonë edhe xhamia Djegur, i thonë kësaj, për shkak se ka marr flak, por rinia asaj kohë në vitin 1975 me iniciativën e parë, prej të parave iniciative që merret, xhamia parë që rindërtohet dhe më pastaj fillojnë edhe jeta fetare. Këshilli Bashkisë Islame fillon organizohet, bën kritere të reja nga profesori i nderuar që të cilët do të kthehen Miftar Ajdini, Neçati Ibrahimi, Ajni Sinani dhe Mujdin Ahmeti dhe hoxhallar të cilët do të kthehen dhe do të jenë kolegë të Miftiut Tërnava, profesor Sabri Bajgos, profesor Shefqet Krasniqit dhe gjithë këtyne fillojnë edhe rinjallin jetën në qytetin e Prizrenit. Fillojnë përkthehen edhe libra të ndryshme
Unë si fëmijë e marr mend që u bëshin tribuna, u thirrshin nga 2-3 hoxhallar pyetje të vazhdueshme dhe filloi rinia dhe filloi qyteti i Prizrenit me ndija aromën e fesë. Fillojnë mu bë vaktia të ndryshme dhe filloi një gjallëri e madhe mu bë. Domthonë sebebi ka qenë pikrisht prej kësaj xhami. Dhe sot hoxhallar të cilët vetëm se po kalojnë në pension kanë bën një punë të jashtëzakonshme në ngritjen e vetdijes dhe ndërgjegjësimin e fesë. Po ashtu edhe me ndërtimin e xhamive, ndërtimin e objekteve për cjellëse dhe medreseve që sot i gëzojmë. Domthon, paramenoje prej viteve të 90-ta që unë e marr mend, domthon ka qenë mall me pas medrese. Bilen jona prej rasteve kur të pyetshin a ki mu bo hoç, nëse i thoje po, të këqyrshin me si, gjyna bre, ky hoç ka mu bo. Ndërsa sot, elhamdulillah, Zotit ka ndru për 20 vite, ka ndru pozicioni dhe nëse vladin ton të mërë qënë medrese, është një shkollë në të cilën ka një besim të madhë, një besim, një kulturë, një edep dhe një moral të madhë e merë, po ashtu edhe një gjali ri ose një vajt që e frekuenton xhamin, me lejen e Zotit ka me dalë për aty. Andaj edhe kjo xhami ka pasur, dhe me thonë gjitha, me gjitha to, edhe të kjo xhami ka pasur objektet për cilat që janë konë sot që janë të rënum. Për shembull, rënimi i tyrbës, ka qenë një tyrbe e vogël, gjithmonë neve kur të përmendim për tyrbën, mos ta keq kuptojmë se tyrbe nën kupton vetëm aty na ku fatkeqësisht bën shirkë, domethënë shkojnë dhezin qira, bëjnë marifete, bëjnë kërkojnë lutje. Tyrbe përpara ka pas edhe pak kuptimin vendi ku është varrosur filon ndërtuesi i xhamisë. E kanë veçuar pak, domethënë mu dallu prej tjerëve, edhe pse nuk ka pas nevojë, megjithatë kanë standardi kohës, traditë e kohës. Mandena është dukja shumë varreve që kanë qenë aty afër, mbulimi i pullazit me selonita, domthonë që i kanë mbuluar me aq sa kanë mujtur, mirë po për shkak të standardit të asaj kohe, çashtu kaç kanë ditë, kaç kanë bën për shkak të rrethanave të ndryshme. Edhe kjo xhami, si xhamit e tjera, të gjitha që i përmendëm qytetin e Prizrenit, edhe kjo ka shërbyer po ashtu na për nxënësit ose për universitetin e Prizrenit Ukshin Hoti, më konkretisht për shkollën e lartë pedagogjike Gjevde Doda, që neve, domethënë, të cilën e ka dëshmuar dhe e kanë dëshmuar dhe hoxhallarët e hershëm që kjo xhami ka shërbyer në vazhdimsi, domthonë vazhdimsi për hapjen e diturisë, edhe sot e kësaj dite, brenda kësaj xhamis, kryen ritet fetare, kryet obligimet fetare, sot e ka një hajat të ndërtuar me prej drurit dhe ka shumë bukur, po çka vlen me theksue se për post vendit ku falë imami, domthonë mihrabit, edhe jashtë e ka po të njëjtën, edhe një mihrab domthonë ka në hajat që mund të fal. Kum pas fatin me qen, domthonë imam për një namaz dhe me të vërtetë është një xhami në të cilën ja vlen mu vizituar dhe është atraksion për turistët për shkak që gjendet afër kishës katedrale zonjës ndimtare dhe kjo xhami, domethënë toleranca fetare shihet afër njëra tjetrës dhe jep vlerat e qytetit të Prizrenit dhe rëndësinë dhe peshën e qytetit të Prizrenit, e cila në vazhdimsi ka vazhduar dhe vazhdon me frymue në parimet e asaj që porosit Zoti i Madhërisëm që të kemi kujdes edhe ta vlerësojmë edhe vlerën e besimeve të tjera në të cilat kërkohen parimet islame. Po. Këto ishin xhamit të cilat janë në mbrojtje dhe ne i trajtuam përgjatë disa emisioneve, por sigurisht ka edhe xhamit të tjera të cilat nuk janë në mbrojtje si xhami monumentale. Janë shumë këto xhami në qytetin e Prizrenit? Po, masi vetëm po folim për qytetin e Prizrenit, thamë edhe më herët se qyteti i Prizrenit ka numrin më të madh të xhamive monumentale. Për këtë arsye kemi zgjedhur të trajtojmë këtë xhami në disa emisione me radhë. Dhe kemi folur vetëm për qytetin e Prizrenit. S'kemi hyrë domethënë xhami tjera, sepse disa e kanë ndryruar komplet funksionin. Ka qenë jo që kanë ndryruar komplet funksionin, po është rindërtuar një xhami e re. Thash pak më herët të përmenda xhamin e Mahmud Pashës në Hoxhamall, në të cilën xhamia ekzistuese që ka qenë është rrafshu me tokë, sepse ka qenë jashtëzakonisht e vjetër, është dëmtuar në mungesë të përkujdesjes. Në xhami ka qenë edhe gjyshi i moç për diku për 15 vite dhe më pastaj është rindërtuar dhe sot është një xhami moderne. Për këtë arsye edhe nuk është në mbrojtjen e monumenteve, mirë po si pikë, si destinacion, dihet që është njëna prej xhamive ose si vend dihet që është vendi i vjetër në të cilën është madhruar Allahu Azza wa Jall. Po ashtu edhe xhami të cilat inekzistente sot nuk ekzistojnë për shkak të rrethonave që kanë ndodhur si xhamia Troshani, domethënë të cilën e kanë dëmtuar, edhe cila është gjendet sot ku gjendet kuvendi komunal i Prizrenit, ku gjendet komuna e Prizrenit,
ose ish bankosi i vjetër, aty ka qenë xhamia, domethënë, edhe aty janë prishur, po ashtu edhe një xhami ka ekzistuar te shkolla e mesme Gani Çavdorbaçi, edhe ajo nuk ka ekzistuar, edhe ajo ka ekzistuar mirë, por nuk ekziston, kështu që ka numër të madh xhamive. Mos folim për xhamin që janë ndërtuar gjatë viteve 90-ta të mbrapa, edhe xhami për shembull të cilat nuk ekzistojnë, është edhe xhamia Suareke, e cila brenda monumenteve është në vitin 1500 ndërtuar, por fatkeqësi gjatë luftës është djegur dhe nuk ka mbetur prej saj asgjë. Dhe sot është ndërtuar xhamia e re, që është xhamia e bardhë, është e vetmja xhami në Suarek dhe e cila ka një format të ngritur prej rrugës dhe elhamdulillah Zotit që shihet prej tanave dhe zoni i saj njihet në gjithë Suarekën. Përndryshe, sigurisht që Suareka ka nevojë edhe për xhami të tjera si gjithë qytetet e tjera të Kosovës. Po. Os falënderoj shumë ne, sigurisht do të vazhdojmë në emision të radhës të flasim për xhamitë të qyteteve të tjera. Falënderoj shumë si dhe sigurisht që do të flasim edhe për qytete të tjera të cilat kanë një background të begatuar me xhami monumentale dhe të cilat janë të jashtëzakonshme për dëgjuesit dhe për ata të cilët kanë interesim për me i pa këto xhami dhe për me dëgju historikun e tyre. Falënderoj shumë. Falënderoj shumë. Ndërruar të shikues, këtu e përmbyllim emisionin e sotëm Gjurmët Islame, në të cilin folëm për xhamin Ayazbeut e Tërxhuman Iskenderit dhe xhamin e Ali Efendiut. Këtu e përmbyllim këtë emision, takohemi sërish gjatë takimeve të radhës me të tjera xhami nga të tjera qytete. Miru pafshim.